Këtë të djelë është zhvilluar panaj i ri pari i zogjve të kafazit në qytetin e Shkodrës. Në fakt ky është viti 2 që ky panaj zhvillohet, por ndryshe nga një vit më parë këtë herë është rritur edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë. Një panaj që organizohet nga Federata Ornitologjike Shqiptare DG Shkodër dhe Bashkia Shkodër. Sekretari i kësaj federate Abel Jal Haxhia foli rreth këtij aktiviteti dhe llojet e zogjve që janë sjellur. Ku kanë ardhur disa lloje të ndryshme? Zosh, rasa të ndryshme. Dhe zosh si kultivojnë kafaza, si çilin e kafaza, si edhe trektohen. Kena pjesë marës nga Greqia, kanar nga Macedonia, Kosova kanar shumë, nga Malizi, Goran Siljanovic, dhe nga qytetet Tirana, Elbasani, Durrësi. Kemi bërë një diçka një përzgjedhje gjeografike, më vjen si tip ballkanjate. Ideja ishte për sensibilizimin e njerëzve, edhe të mos t'i kështrejtrojnë, edhe të mos t'i majnë mënyra jëtë në bugë, po të kërëjnë në lejdi në naftumë dhe disa njësi, për më arme të ekspozuë dhe ato prodhimit e tyne. Në këtë panajër dyritor, muajnë pjesë qytetarë të shumë nga Bashkia Shkodër, të cilë shfaqen interes rreth këti panajëri.